tenir Chadwick Boseman al límit. E dëgjuat zërin e opozitës time më të fort. Mua më takon ta falenderoj Lindën, sepse sidoqoftë ishte shumë më moderuar këtu se mbrëm në shtëpi, ku zhvillohet debati i parlamentit tonë familjaro katunar. Rofsh më grua që më kurseve në sytë gjithë të shoqeve, edhe jam shumë i qartë që sonte kusurin dhe marë në Surel me pasion për gjithë shka që nuk u tha këtu. Ju qeshni? Qeshin, po e vërtita është që pot mos e kisha në shtëpi çdo natë këtë opozitën që dëgjuat për para meje, po që e dëgjuat në variantin më rozë, me ato opozitë që kemi në rrugë ne, do më duke e vetja më i madhi i të krejtëve në botë. Dhe shyqyrë zaune kemi si gramozin, nuk ndërhyn në debatet e brëndshme të parlamentit tonë, se kur vinë ata 12, theme vete ku je o lullë se vetën ti ma bën jetën të letë. Tani, për te isha kasë që në këtë rast është po thuaj se gjithë e vërteta, unë dua ta falenderoj këtu për para jush, Lindën, jo thjesht për faktin shumë të rëndësishëm që më ndihmon të rrim me këmbën tokë, por për faktin që ajo është themeli i patundshëm i shtëpisë tonë. Kemi një shtëpi që falë Lindës është antisizmike dhe përballon edhe tërmetet e mia me shumë qëndrueshmëri, dhe falë saj fëmijëve nuk u mungon asnjë moment ajo mbrojtja shpirtërore, mbështetja morale, kujdesi prindëror që fatkeqësisht unë kam kaq të pamundur që t'ja u jap sa duhet dhe si duhet. Por, falë saj, Aneta, e dini kush, Aneta, që më shikon aq rrallë, ka gjetur një vajzë që, si kur ta kishe bërë vetë, nuk do e bënte dot kaq brenda standardeve dhe kritereve të saj. Se Aneta është më vështirë se Bashkimi Evropian për standarde, për kritere, për prioritete. Dhe falë Lindës, unë për i të vërtetës nuk kam qenë kur vetëm, realisht. Në asnjë nga jo pak kohët e vështira që ju i dini, sepse kemi qenë bashkë, por kemi qenë bashkë në një pjesë kohës së të përditshmes. Ndërkohë që po i thosha për para pak ditësh një kolegës tuaj, mos u mërzit, me ngjitjen vjen dhe era më e fortë. Sa më lartë ngjitesh, aq më e fortë është era, dhe aq më vetëm je. Dhe me thënë drejtën, më vjen shumë keq që aq padrejtësisht Lindës ishte dashur që edhe të përballoi baltën e mahallës
të opozitave tona, por ky është çmimi, çmimi i lartë që duhet të paguhet fatkeqësisht kur vendos të merresh me politikë në këtë vend dhe aq më tepër kur të bie hisja, siç më kanë mua, siç na kanë të gjithëve, që të kesh përballë llojin më të ulët të konkurrentëve që ne kemi pasur për vite e vite të tëra. Nuk duhet të zgjatem se besoj që fjalimi programatik dhe detyrat dolën nga parafolësia, por tre gjëra duhet të them. E para, atë çështjen e sa po hapur të vendosjes së një gruaj apo një vajze bashkëkryetar në çdo organizatë socialiste, mos e lëshoni dhe mos toleroni. Mos toleroni që burra si ai që Majlinda Bufi mbasi i vuri duar në fyt, hëngri dajak, ai jo, ajo. Po atë pjesë nuk e thot Majlinda, se ishte pjesa që duhet thënë që ne gratë jemi tolerante. Atyre burrave bëjani si e bëri Majlinda atij burrit. Sepse është themelore që organizatat socialiste të ndryshojnë. Dhe më besoni, jeni arma e fundit që imagjinata ime ka pjell mbas shumë e shumë reformash, sistemesh, ktheu kështu, ktheu ashtu, një antar një vot, dy vota, tre antar, dil këtej, ndalo andej, vër kriteret, zi regulores, lejohen familjarët, nuk lejohen bashorti, nuk lejohet krushku, nuk lejohet halë, gjitha nuk kanë funksionuar. Arma e fundit është forca, këpgullja dhe vendosmëria e grave socialiste, që këtyre burrave të thonë, vëndin tuaj e keni, por është vetëm gjysma e vëndit që kemi. Jo më shumë se kaq. Dhe duke e filluar nga koka e çdo organizate, duke kaluar pastaj poshtë për të pasur mundësinë që nesër Partia Socialiste të jetë shumë më e mirë se është sot, shumë më e fortë se është sot dhe shumë më pranë njerëzve se është sot. E dyta që duhet të them, jam absolutisht i frymzuar nga ajo që tha Besa për futjen e teksteve të detyruara feministe në përshkolla. Por nga e thëna në të bërë, nuk është mes një deti tërë, deti është më kollaj. Nga e thëna në të bërë, në mes janë burrat. Më të vështirë se deti. Dhe për këtë arsye besoj që ajo nisëm nuk është i nisëm që mjafton si nisëm institucionale dhe nuk mund të implementohet me sukses nëse ju të gjitha nuk jeni pas kësaj nisme në të gjitha nivellet ku përfaqësoni vullnetin e Partisë Socialiste. Është kaq e thjeshtë. Është kaq e thjeshtë. Dhe e fundit që kam, treta dhe e fundit është, ka vetëm një gjë që nuk shkon në kongreset tona, në konferencat tona, në takimet tona, po sidomos në një kongres grash që duhet të rokasim për feminizmi, nuk shkon të më thoni më Zoti Rama, aman ma hiqni të Zoti Rama, se më duket tmerr. Tani, është dhe ky një zhvillim
një edeson, sepse njëherë një kohë unë i thosha Gramozit, Zoti Gramoza, i më thoshe Shoku Edi. Tani unë i them Shoku Gramoza, i më thot Zoti Edi. Është aftësia Gramozit për të kompensuar bëshlojit që luhun, kuptohet, se në fakt, a jeshtë Shoku dhe Shoku mi mirë që unë kam për një liste, por ishe një këtë Zoti Rama, ishe një këtë zonja dhe zotri, si mund tjetë një forum grashë se liste zonja dhe zotri. Qa zonja dhe zotri? Si do i thoni, gjeni vetë. Ajo shoqet e besës më përqeu. Ajo shoqet e besës më përqeu. Shqyët dashur e shoqet. Në sy të gruas, ju përulem me shumë respekt dhe ju shpre të gjithë dashurin time. Përndejtë.